Jam single. Kam patur partner, kam patur edhe një partner që ka qenë mbështetje për mua, edhe kam patur edhe një partner, po filloj të numëroj tani. Sa do ta thoj Agjini? Fillove me gishtat? Jo, harroj që është në emision, duke si po flet me shoqet. Nga që nuk ju shoh, harrova që jam në emision tani. Po dhe po kthen kujtimet tani, ëh. Jo, dhe të dia. Se mos fillon edhe qan për pak, oh, kam patur si ishte ky sa i mirë. Ishte pa im se unë dam. Nuk më kuptoj. Jo, jo, ëh. Po ku si ndodhi pra hëna i drego po. Do të thosë pra të të dytin, pa i dyti ishte fanatik, domethënë nuk të linte apo? Ishte nuk më linte. Po, nuk deshte, edhe unë e shifja që e kishte shumë vështirë kur unë ikja në përshow, edhe ishte fillimi atëhere, që unë vija kisha një shfaqje, edhe unë vija në shtëpi, se dhe banonim edhe bashkë. Aho, pas të bashketuar, do me thënë. Unë vija në shtëpi dhe isha shumë euforike, isha happy se ishin shote e para, suksesi partë, edhe aji nuk më shifte i mërzitur edhe pash që nuk gëzoheshe dot.